Zonja dhe zotrinj, përshëndetje, mirë se po takohemi në emisionin e pasdites në Radio Televizionin e Kosovës, është ky Imazhi. Do të flasim sot për një çështje që është ngritur sidomos ditëve të fundit, që ka të bëjë me kompleksin më të lavdishëm në Kosovë, me kullat e jasharëve në prekaz, të cilat janë në një gjendje as pak të mirë dhe po rrezikojnë që të shemben apo të rrëzohen nga pakujdesia. Nuk është se nuk janë ndarë fonde dhe nuk është se ka munguar, si të themi kështu, një përkujdesje institucionale, por çka ka ndodhur, pse ato janë në këtë gjendje? Do të provojmë sot ta trajtojmë këtë çështje me deputetin Daud Haradina, i cili ka marrë iniciativë për amandamendimin e ligjit sa i përket këtij kompleksi. Zoti Haradina, mirë se erdhët. Faleminderit bashkë, mirë se gjallë. Çfarë po ndodh me kullat e jasharëve? A ke menduar ndonjëherë që do të vinë në atë gjendje ashtu? Po, çka ku mendoj, domethënë, tash unë ku marr komisionin e ri, domethënë, në kuadër të kuvenit, aty ka pas një tentativë për ligjin për kompleksin memorial Adem Jashari, por pas leximit parë ka raja legjislatura kaluar dhe ky ligj është kthyer në pikën 0. Unë e kam rini duhe pa, domethënë, situatën çfarë është për kaq, sidomos në kullat muze, jo në gjendje të mirë, domethënë, po që se ka rreshje të vazhdueshme që është po shihet, janë në prag të rrëzimit edhe duhet me u marrë masat sa më shpejt. Tash ta shohim, domethënë, ka një gatishmëri ose një vullnet krejt deputetëve për me i dhonë për krahje këtij projekt ligji. Nuk është se ky projekt ligj zgjidh problemin me njëherë, por në fundit e merr drejtimin e duhur edhe ky kompleks që na bën der gjithë, atëherë edhe ky do të jetë, domethënë, një vend i përshtatshëm edhe për vizitorë që do të shohin se atë sakrificë të madhe, domethënë, edhe ne si shoqëni e respektojmë. E tha edhe ti, edhe unë mendoj që ne e kemi respektuar historikisht mas luftës, por ajo gjendje çfarë është, sidomos tash në 10 vjetorin e pavarësisë, lën për të dëshiruar. Po, a ke ndonjë shpjegim me që je ka merresh për këtë çështje dhe historikisht, tradicionalisht keni pasur lidhje, a ke një shpjegim pse do duhet të ishin në këtë gjendje ato kulla? Po, e para, domethënë, aty kanë qenë varrezat fillimisht që janë ndërtuar, pastaj kanë qenë ato pistat para hyrjes në kompleksin Adem Jashari. Natyrisht se ky ka qenë një projekt publik, domethënë, në konservimin aty në monumenteve ose kullave, tashmë muze siç po quhen. Tash nuk e di se në çfarë faze janë, domethënë, të procedimit. Ka pas fondet më hershme që janë nda, e di që janë revokuar ose janë kthyer në buxhet për shkak se nuk kanë marrë drejtimin e duhur. Unë edhe një herë po them, nuk mendoj që ka deputet ose qoftë edhe ekzekutivi ka vullnet për me përkrah iniciativën që sa më shpejt, domethënë, mu renovu, mu konservu, edhe me konë vend atraktiv edhe për vizitor. Por nuk muj me thonë që pse është në këtë gjendje, domethënë, kjo pamje që e kemi edhe në televizion, kjo është pamje e luftës, domethënë, pse janë në këtë gjendje janë pikërisht për shkak se fakti që kjo gjendje është shkaktuar është më shumë e luftës, por që tash kërkon ndërhyrjen urgjente të institucioneve të Kosovës, sidomos në linjat buxhetore që trajtohen me kujdes edhe të konservohen. Sepse me të vërtetë është jo pamje e mirë kur ishte tash pothuajse 18-19 vjet mas luftës edhe akoma nuk janë restauruar, domethënë për me. Duke marrë parasysh se janë ndarë mjet edhe më përpara për ruajtjen dhe për mbrojtjen e këtyre kullave muze dhe i kemi prapë në këtë gjendje, a duhet përgjegjësi, a të kërkohet përgjegjësi? Natyrisht, po kjo nuk është, domethënë, që ne si Kuveni i Kosovës mund të kërkojmë përgjegjësi ose si komision. Në cilësinë e kryetarit të komisionit, unë krejt që ka mëj me bo, bashkë edhe me shumë kolegë, sot kom taku edhe me shtëmit që të kanë sensibilizuar opinionin, gazetarë, analist, publicist, shoqëri civile, domethënë, që janë për me përshpejtu procedurën që mu rregullu kjo situatë. Kjo edhe më gëzon tonë drejtën qoftë Arben Ahmeti, qoftë Zoti Thaçi, Dardan Islamaj, e plot tjerë që janë të shtyjë këtë farë iniciative. Mendoj që tash tutje ky projekt ligj i cili është veç në proces, domethënë, njëherë për gjithmonë do ta zgjidh këtë problem. Se çka ka kalu, domethënë, unë s'onë marr obligim për shkak se unë kam qenë në një komision krejt tjetër, kam qenë komision sigurisë, por e di që ka pas një agjenci të mbikëqyrjes së memorialeve. Në këtë rast, domethënë, që ka qenë obligim edhe vetë kompleksi memoriali familjes Jashari, edhe gjitha tjera të kuptohet, por e di që edhe një buxhet simbolik që ka qenë në atë agjenci nuk ka mujt me bo ma shumë se sa kaq. Ndërsa në fakt, domethënë, me sa më kujtohet para 4 vite ose 5 vite është dhënë një buxhet, edhe ai buxhet është alokuar në Ministrinë e Planifikimit Hapësinor. Janë për vitet e fundit 9 milion euro. Këtë e ka konfirmuar Idris Blaka, drejtori i Agjencisë për mbrojtjen e monumenteve. Janë 9 milion euro, nuk janë pak. Po, këto mjete janë nda për vite, por nuk janë ekzekutu. Fjala ekzekutim do të thotë nuk kanë shku në implementim, se kjo pamje po të ishin 9 milion i këshim pa.
Do të thotë këto mjete janë rikëthy në buxhetin e Kosovës, janë ridestinu, janë rikëthy, janë ridestinu, për shkak edhe të përzgjedhjes së operatorit ose domethënë se kanë marrë pjesë garant shumë arkitekt mirënjohur botëror, por tash nuk e di gjendjen, nesër në orën 11 e kam kryetarin e agjencisë për mbikëqyrjen e memorialeve, ai ndoshta do të na jap edhe më shumë detale se ku është situata. Por e di që ka pas një program ose një tenderim publik, ka pas një selektim, një parafrem, por nuk di më shumë. Ta shohim nesër, domethënë çfarë do të na thojnë, por edhe herë kthehem fillim, mendoj që kjo pamje nuk duhet me ekzistu më, edhe ne do t'i marrim masat konform obligimeve ligjore që i kemi, që mi kry bazën ligjore, ndërsa ata të cilët mbahen përgjegjës duhet me zbatu ligjin kur gjë më shumë. Po çfarë saktësisht mendoni ju që do të arrini me ligjin e ri? Cili do të jetë, si do të jetë pamja, si do të jetë statusi i ligji nuk e përshkruan pamjen. Ligji i jep të drejtat e asaj zone, për shembull ajo domethënë nacionalizohet si pronë, qoftë me kompenzim ose qoftë nëse familja ja fal shtetit, për shembull përcaktohen datat, ceremonitë, obligimet shtetërore ndaj atij kompleksi, kujdestaria, ciceronat, mirëmbajtja e vazhdueshme, ka shumë gjëra të cilat i trajton ligji, domethënë përfshi pej datë ngjarjet e marsit për shembull, fillon pej 5, 6, 7 marsit, domethënë edhe ajo do të jetë festë nacionale, do të përshkruhet se çfarë obligimesh ka shteti, sa lejohet shteti për shembull me kriju me bën ngjarje ceremoniale aty, tubime, gjitha këto shpjegohen në to. Ndërsa në anën tjetër, domethënë se çfarë natyre jep, çfarë drejtimi jep, kjo kur gjë për shembull, kjo ka lënë në Ministrinë e Kulturës si monument kulturor historik, i rujtun nga shteti dhe natyrisht i hapun për të gjithë qytetarët e interesuar pa dallim domethënë në Kosovë apo vinë edhe nga jashtë për ta vizituar. Domethënë ne i jepim të drejtat këtij kompleksi, i cili deri sot fatkeqësisht përpos që është në një monument që duhet për kujdes shtetit, domethënë nuk ka bazë ligjore. Kemi shumë raste të tjera për shkak që me ligjet veçanta i kemi trajtuar, ta marrim shembull, e kemi Hoqën, e kemi zymin e Hasit, e kemi qendrën historike të Prizrenit. Nesë e kemi zbuluar të nxehtë, domethënë e kemi bën një ligj i cili përshtatet me normativat e BE-s, është i përafërt paktën, nuk vjen ndesh me drejtat e njeriut, domethënë përkundrazi, mendoj që ky ligj edhe i jep fuqi kësaj situate, ndërsa në atë aspektin financiar buxhetor se kush i merr obligimet do të shpjegohet brenda ligjit. Po, pak ditë na ndajnë nga dekada e parë e shtetësisë, por pak ditë na ndajnë edhe nga epopeja e UÇK-s. A mund të presim që të ketë një finalizim të kësaj çështje paktën para se të nisë epopeja? Jo, unë mendoj që ligjin për shkak në lexim parë do ta procedojmë prej nesër. Mëngjes në orën 11 ne do ta përfundojmë. Në lexim dytë nuk mund të merr më shumë se sa 2 javë, se nuk është ligj voluminoz, domethënë është ka kaluar në lexim parë, nuk kemi çka diskutojmë gjatë, domethënë pothuajse shumica e deputetëve në atë kohë i kanë dhënë mbështetje dhe nuk shoh ndonjë rezervë tash deputet të ri. Në aspektin e implikimeve buxhetore nuk ka shumë, për shkak se veç buxheti është i ndamë, vetëm se specifikohet kush e merr përgjegjësinë për cilën fushë. E unë mendoj që deri tash më shumë ka pas një farë disharmonie mes agjencisë dhe ministrisë, se kush duhet të mirëmbaj, kush ka obligim ligjor, për shembull, kam informacione për shembull që akoma në këtë kompleks nuk ka roje. Që për shembull është pa logjikshme se ajo mundet me ndodh, po supozojmë shkon një qytetar e merr një qeremin ose një tull ose një metal diçka për me çunë shpellë dhe me rujt si shajt familjes jashare, ndërsa ne duhet ta kemi aty për më shku mi pa. Domethënë pikërisht në vendin e ngjarjes, do të thotë është jo logjikshme pikërisht 18 vjet mas luftës mos me pas roje për shembull financuar për shtetit, kujdestari 24 orë, ciceron me 2 ndrime duhet të ketë për shkak se njerëzit në rrethana ndryshme dhe nuk kanë mundësi, për shembull janë në orë të punës, duhet të jenë 2 ndrime që ta kryejnë obligimin e vet. Paktën ka 6 orë, domethënë që të jenë aty të gatshëm për me i shpjegu opinionit publik se çfarë sakrifice çka kanë ndodhur. A mund ndodh në pritjet e juaja dhe me dinamikën që jeni duke e bërë për këtë ligj, a mund ndodh që para epopes, para datës 5 mars të finalizohet kjo? Gjithsesi unë jam optimist edhe në rast se proceduralisht, domethënë unë këtë proces më e përfundoj brenda javës, mbahet kur thirret seanca, që mbahet shumë personalisht dhe me, po proceduralisht më e kryej edhe për ide, në lexim parë përfundojmë, shkojmë diskutojmë lexim dytë, kalon procedura nëpër komisionin ligjor, vjen seancë lexim dytë, nëse ka amandamente i amandamentojmë edhe përfundon. Do të thotë nuk ka shumë histori procedimi ligjor. Më shumë unë mendoj që këtu duhet sensibilizu gjithë element, gjithë faktor që janë të implikuar direkt, që kanë përgjegjësi direkte, qoftë agjencia, qoftë Ministria e Planifikimit Hapësinor, po pse mos më thonë edhe ne si komision
ta ngritim zonën, shoqëria civile, mediat e ndryshme, domethënë se e thash para për shkak në rast se na vjen një delegacion, po supozojmë me 10 shkurt në 10 vjetoren e pavarësisë, përpos të shtatorët, do të thotë ne nëse shkojmë live të vorri Adem Jasharit, të familjes Jasharej, nuk kemi shka ekspozojmë shumë. Nëse i shohim ato pamje, ato tra, domethënë besa s'kan ra, murët janë pishin i vetë në për pamje, domethënë janë të kopne, nuk është gjendje që na bën mundi krenar. Zotëria Ardina, juni mjaft aktiv kur vizitoni edhe memoriale, edhe ato të dëshmorëve në për vende, gjithandaj Kosovës dhe zakonisht jeni kogja aktiv në Facebook me këto. Si është gjendja në përgjithësi ku shkoni dhe bëni nderime te lapidarët e dëshmorëve në Kosovë? Po shumicën e raste përkujdesen familjet. Fatkeqësisht, domethënë familjarët, bashkëluftarët, shoqënia, ndoshta në raste të caktuara edhe shoqatat e luftës në për nivel komunal përkujdesen, por për shkak rast se shkojmë polac tek vorri më i Krasniqit ose i Rasim Kiçinës, shumë luftarëve të tjerë, është turpi i Zotit. Thotë mas 18-19 viteve akoma në varr, domethënë s'është i përfunduar. Ndërsa ka qenë një kompleks memorial në Morin, pikërisht në rrugën kryesore Drenas Skenderaj, nuk e di domethënë ku ka ngel ky proces, por me të vërtetë është një gjendje jo e lehtë. Në këto rrethana tash domethënë edhe kjo agjenci, domethënë ne do të tentojmë që jemi disiplinuar dhe funksionimin e kësaj agjencie për shkak se për shembull po e marr një shembull shumë të thjeshtë flamuri, nëse ka një shtator është e turpshme për shkak e pa një flamur në gjendje të njerueshme që i valvitet një shtatore e cila është financuar po supozojmë 100-150 euro. E tash ne një flamur nuk e ndrojmë, domethënë është një përkujdesje jo e mjaftueshme, më shumë është familjare, më shumë ka qenë në nivelin komunal, edhe komunat e kanë bot veten shumicën e raste, por mendoj që ka ardhur koha që këto të nacionalizohen, të marrin obligimin e drejtë zyrtar shtetit, edhe natyrisht ai që si kryen obligimet e veta ti përgjigjet ligjit. Ju pyeta për këtë qëllimisht sepse a mund ndodhë që në ligjin që jeni në afër finalizimit të ketë një, si ta quajmë kështu, një obligim edhe për këto shtatoret gjithandej që janë? Është një ligj tjetër për monumentet, domethënë në trashëgimisë kulturore, është një ligj i veçantë i cili domethënë nëse s'gaboj është aprovu para 4 viteve. Janë ardhur propozimet nga të gjitha komunat e Kosovës, të cilat domethënë i kanë propozuar se çka e vlerësojnë ato me qenë pjesë e projekt ligjit. Pastaj domethënë ne i kemi inspektuar, i kemi pa ajo nasion. Me të vërtetë ka qenë një bashkëpunim jashtëzakonisht i mirë në nivel komunal, po natyrisht janë të gjitha të përfshijmë në projekt ligj dhe janë drejt për së drejtën në kompetencën e agjencisë mbikëqyrjes së memorialeve. Domethënë gjithçka është nuk qenë evidencuar. në rregull me këtë agjencinë. E thash edhe një herë që ka pas fond vogël. Buxheti ka qenë jo i mjaftueshëm, edhe nuk po duam i fajsu, por shkak se unë e njoh edhe kryeshefin e agjencisë, është një burr i ndershëm që i ka sakrifikuar shumë edhe bashkëjeton me këtë situatë, por e di që ai nuk është domethënë me shkop magjik që më ndryshon gjendjen. Tash i kreç ka kërkohet është na si parlament me rrit buxhetin. E qartë, por nëse ne e kemi vlerësuar gjithë që vlera më sublime e Kosovës ka qenë UÇK-ja dhe njerëz që kanë sakrifikuar edhe jetën për këtë që kemi sot dhe ti kemi në këtë gjendje sakrificën e tyre, më duket sikur një imazh jo i mirë për Kosovën. Nuk ka mungu vullneti. Nuk po du tash me thonë që na jo sot dhe ata dje jo. Gjithmonë ka pas vullnet, edhe nuk mendoj që veç është sakrifica janë. Sakrifica është e kohës luftës për lirit funit, po kemi sakrifica para kësaj. Tu fillu me shekuj, shqiptarët kanë një boll, kemi trashëgimi kulturore ose kemi edhe pikërisht mi këtë agjencion parlamentar i përfshin gjitha sakrificat e kohës. Nuk në nënkupton vetëm lufta e funit që ne mund ta ekspozojmë e ta tregojmë si vlerë. Natyrisht është vlerë e madhe, por ka edhe sakrifica tjera, për shembull kemi vorre dëshmorëve që nga periudha e pavarësisë Shqipërisë, lidhja Prizrenit, po ashtu domethënë ka vazhduar për shembull luftat koçake, që kemi monumentet Azembeq, kemi Çaban Polluzhës, kemi rastet pa numërta që ai projekt ligj i ka përfshi. Ndërsa tash në këto rrethana mendoj që edhe Kosova dalë në për luftës ka pas sfidat shumëta, domethënë nuk ka qenë prioritet mbi prioritete restaurimi monumenteve kulturore, kur për shembull ne e dim që s'ka pas rrugë, s'ka pas shkolla, s'ka pas ujësillje, s'ka pas kushte për jetë. Tash mendoj që është moment i përshtatshëm që ne me i kry këto detyra. Unë për marr pak përgjegjësinë, po jo që më takon mu, po mendoj që vitin e ardhshëm kjo histori me kompleksin memorial për Kaz mos me kon tavolinë. Zotëria Radina, jemi
në muajin e pavarësisë së Kosovës, javën tjetër mbushim 10 vjet shtet. Ke qenë pjesë e këtyre proceseve. Çka mund të thuash për këto 10 vite? Po, ka të arritura, ka dështime, ka sfida që e presin Kosovën. Të arriturat më të mëdha janë, domethënë që institucionet janë funksionale, shteti është funksional. Ka për shembull mungesa ushtrisë është akoma njëna prej sfidave, cila duhet me kompletuat mozaikun e një shtetformimi komplet. Domethënë ka sfida tani mbrana institucioneve të cilat ndoshta edhe nuk janë efikase ose nuk e kanë besueshmërinë e mjaftueshme popull. Ka probleme në shëndetësi, ka probleme në arsim, ka probleme në ranelez, ka probleme ndëretnike akoma, domethënë nuk janë krejt zgjidhme. Kemi probleme demarkimin me kufi, qoftë me Malin e Zi, tash apo në tarmën edhe me Serbinë. E kemi problemin kryesor, mos liberalizimin e vizave, që kur s'ka besu që në 10 vjetorin e pavarësisë akoma popullë janë do të pret në hyrjet ambasada me orë. Populli shpresonte një dhuratë për këtë 10 vjetor të paktën liberalizimit. Nuk mendoj që Evropa është babadimer, nuk jep gjë falë. Shpresonte nga kuvendi i Kosovës, sepse po mvaret nga kuvendi çfarë do bëjmë me demarkacionin. Shiqo, domethënë e kom vrejt një fakt që një pjesë e mirë e shoqënisë po mundohet me orientu presionin mbi individ caktum. E ju e dini që ratifikimi i këtij demarkacioni kërkon 2/3 e 2 feshta, sepse është marrëveshje ndërkombëtare. Edhe kjo nuk nënkupton që individi ka shumë rol në gjithë këtë proces, e para. E dyta, nëse i shohim domethënë situatën reale në terren, unë e di që për shembull jo shumë qytetarë në Prishtinë e kuptojnë situatën reale, por duhet ta kuptojmë edhe një fakt që nuk guxojmë t'i lojmë njerëzit në probleme afatgjate territore të caktuar. Sepse ne nesër mund ta ratifikojmë. Pra duhet me mendu që ka njerëz pa kënaqur, njerëz që për shembull mund me na bëjë dhe do me shtetin fqin e që dera në sot ka qenë miqësor. Edhe duket që do të jetë miqësor edhe në tarmën Malin e Zi. Dhe pse ne duhet me një vot me nxit probleme. Domethënë unë mendoj që duhet me kuptu drejt situatën çfarë e kemi. Nuk është se deputet nuk e çfarë është? Ju thoni që do të mund të kishte pasoja në tarmën nëse kalon kështu? Tash unë duhet me paramendu që mund të ndodhë, domethënë unë ku e di a mund ndodhë saksisht, sepse unë nuk jam falltor me çit fall, po potencialisht, domethënë në rast që ne i dëmtojmë qytetarët e Kosovës në pronë, ne e dimë që shqiptarët kanë edhe farë traditë e kulturë bukur të fortë kur vjen pyetjet e prona, por sido që të jetë, domethënë ne mendojmë që Kosova është momenti i përshtatshëm me gjetë një zgjidhje për këtë problem. Edhe besoj shumë që edhe kjo zgjidhje nuk do të jetë afatgjate. Në kuptimin do të zgjidhet sa më shpejt që është e mujshme, domethënë ne po tentojmë me rri në atë situatë që me të dy palët me konë të kënaqur. Edhe Mali i Zi, edhe Kosova në përgjithësi, edhe të marrim liberalizimin, po edhe ato pjesë të territorit, domethënë të gjenden në zgjidhje. A ka disponim serioz, zotëja Haradinaj, serioz po flas, që kjo çështje të zgjidhet me një marrëveshje në parim, po themi kështu, me Podgoricën zyrtare, që në rast se gjatë rrugës do të gjenden gabimet të cilat do të faktohen të rishqyrtohen pastaj. Po kjo ka qenë edhe kërkesa e vazhdueshme, edhe aleancës, edhe opozitës, domethënë ne kemi lypje tjetër gjë, ne kemi thonë a mujmë ullë me diskutu për kontestet pronësore. Kur gjë tjetër, ne nuk po flasim, domethënë se e thash edhe më herët, është për shteteve të para Mali i Zi që e kanë njoftë Kosovën. Gjatë luftës ka pas një rol deri dikun pozitiv. Shumë familje tana, sidomos në regionin e Dugaxhinit, një koqërllak i tyne ka qenë Mali i Zi, do të janë trajtu mirë, bile nuk kemi pothuajse asnjë rast vetëm që një qytetar jani është vrarë në territorin e Malit të Zi. Nuk e di, ndoshta mund të jetë në Erasmus, mos të kesh kuptuar. Po shumë argumente janë që ne, domethënë, ne kemi insistuar që hajde të ulëm tavolinë të diskutojmë kontestet. Do të thotë se ne po pretendojmë që kufini janë kullën çakor, hajde të ulëm të diskutojmë pse jo po kujtoni që jo për shkakun Savi në vot. Kaq ne nuk po flasim diçka tjetër. Do të ju pyes për këtë, a do të pajtoheshit ju si aleancë në këtë rast që në qoftë se edhe Mali i Zi do të pajtojë që gjatë rrugës nëse gjehen gabime të korrigjohen më vonë që versioni aktual i demarkacionit të kaloj me këtë marrëveshje të re parimore, po them, ose me këtë zotim që gjatë rrugës të korrigjohen problemet nëse do gjenden. Dash unë nuk jam jurist shumë i madh, po çaq sa jam jurist i vogël, unë e njoh një situatë që kur ratifikohet një marrëveshje, ajo marrëveshje është valide. Në palën malazeze është ratifikuar marrëveshja e arritur në Vjenë. Dhe njëjta marrëveshje pret Parlamentin e Kosovës. Ne kemi një gjetur nga Komisioni i Ri
Tashmë është shpëtim bulliqit, i cili për shkak në shumicën e rasteve ka gjetë gabime. Ne nuk e dim tash për cilën rrugë jemi të folë gjatë rrugës, sepse rrugët janë shkurtu, janë ngushtu edhe janë shumë të qarta në tavolinë. Kosova humb territor, mbi 8800 hektar. Ne po insistojmë se mbrana marrëveshjes në Vjenë ekziston një shtat nëse s'gaboj, i cili thotë se në rast se palët gjojnë argumente, të cilat bin ndesh me marrëveshjen, ato të rinegociohet. Dhe ne mbrana kësaj, nëse më e quajmë, mbrana kësaj po tentojmë që ta bëjmë një gjetje që të ratifikojmë këto dy pika. Marrëveshje bilaterale që të merrem i vesh me Malin e Zi, që në pika 7 ka të gjetura të reja dhe hajde të diskutojmë edhe të i rregullojmë, sepse një pjesë e madhe e kufinit me Malin e Zi është në rregull. Është një pjesë, pothuajse, domethënë, afër kullës Lepit, e cila mrrin dera në Çokorr, e që hyn mbrana liçenatëve anë, domethënë që e prek edhe liçenin tek njëri prej 3 liçeve të liçenatit, domethënë zdryp kufini dera në liçenat. Domethënë në këtë kontekst jemi ne tu e lyp që me bëni zgjedhje dhe më arrit një marrëveshje mes dy shteteve, e cila në të ardhmen do të përmirëson gabimin. Besoj e keni dëgjuar zotin Limaj, kryetarin e nismës që është edhe zëvendës kryeministri i Kosovës, ka thënë që është duke punuar si qeveri në atë drejtim që të ratifikohet marrëveshja si e tillë, po me zotimi i shkruar, kuptohet që gabimet eventuale të cilat faktohen të rinegociohen. Më tash na, domethënë, jemi edhe në koalicion edhe i ndëgjojmë, por nuk ka thot as gjë të re përpos asaj që pi flasim. Qëllimi janë edhe mendoj i gjithëve në Kosovë është mos me humb territor, me arrit një marrëveshje bilaterale, me ratifiku marrëveshjen me këto kushte edhe me fillu negocimin për më kthy kufini ku u kon, edhe me marr liberalizimin e vizave, që unë jam pak skeptik që prap BE nuk do t'ja jep Kosovës, se do t'i rrit standardet dhe kushtet e reja, por sido që t'jetë, domethënë me qenë se është kjo në tavolinë, ne jemi të insistu edhe jemi të pa në të në drejtimet. Dhe nuk ka drejtim që jemi të insistu me gjithë një formë sa ma të përshtatshme për Kosovën që me mujtë me zgjidhë këtë problem. Por pa e dëmtu territorin e Kosovës. E tillë çfarë është nëse nuk do të ketë lëvizje të reja, për ju vazhdon të jetë i papranueshëm versioni. Absolut. Nuk kalon ashtu siç është. Ja. Unë se votoj. A mund ndodhë që gjatë shkurtit, sepse shpesh po thuan që afatën e qoftë se nuk ratifikohet gjatë shkurtit do të humbet treni për këtë vit dhe mbas edhe për vitin tjetër për liberalizim vizave. Që stacioni shkon një tren e vjen një tren, po ne nuk do të flasim për trena kësaj radhe, domethënë. Në aspektin figurativ, ashtu si era dine se kuptohet. Ne po flasim që Kosova është pjesë e Evropës, edhe e kemi thonë edhe përsërisim gjithmonë që ju ka bëhe pa drejt Kosovës që ju ka vu ky kriter. Sepse ne patëm situatën me Slovenisë e Malit që hiq më larg që një muj, dera një armatos që shkon për me zgjidhë problemin kufitar, edhe për një hapësinë minimalisht vogël. Edhe shumë vogël. 2 janë pjesë e BE-s, 2 janë pjesë e NATO-s. Ndërsa për Kosovën, një standard i ri, domethënë demarkimi, para se me fillu qoftë negociatat për liberalizim, domethënë mendoj që ka qenë një grim që na kanë hinë hak, po sido që tjetë ne duhet ta gjejmë modelin e zgjidhjes të këtij problemi. Unë besoj shumë që do të ketë mirë kuptim edhe Mali Zi në këtë aspekt. E kam edhe çështjet fundit që dua ta diskutoj shkurt. A ka përfunduar për ju si deputet i Kuvendit të Kosovës çështja apo iniciativa për mundësinë e shfuqizimit të ligjit për dhomat e specializuara? Bashkem, këtu është bërë shumë zhurmë, domethënë. E para, domethënë, ka ndodhur me 10 raste kur deputet kanë iniciuar seanca të jashtëzakonshme me nënshkrimin e 40 deputetëve. Këtu mundun me përfshi shumë aktorë, domethënë, edhe mendoj që këtu pak u bë politik. Jo vetëm në aspektin e brendshëm parlamentar, por edhe në aspektin e jashtëm, domethënë, se kush është perëndimor, kush është antiperëndimor, se kush është kundër Kosovës, se kush është pro Kosovës. Edhe na dolën do bilbyla, nuk shumë na kanë marrë ligjërata. Thuti që Kosova është shpinën e tyre. Kishte të tillë që deklaruan se janë shpëtimtar. Po dhe shqyr që ka Kosova si shpëtimtar, po mos ta varr fatin fort ta. Se kem pas kohën me po. Por sido që tjetër, domethënë, ishte zgjidhja shumë e lehtë. Çon seancë 43 votojnë, 43 nuk kalon natën e mirë, vazhdon procesi, gjykata speciale është e pakthyeshme. Domethënë, pse duhet na me bëj gjithë këtë debat? Iki 43 deputet nuk mjaftojnë. Po debati i madh ishte se në qoftë se do të shkojë në kuvend, do të shfuqizohej. Po si do të shfuqizohet me 43? Si?
Se unë parlamentar tash mandat 3, unë nuk e di që mundet as me arë në parlament, as me hapë seanca pa korum. S'ka korum, natën e mirë. Hajde që të në votim, bëni 60 me 23 liraj 3-4 vetë për salës, ka pas 100.000 forma mos më bo diskutimet. A ka pushuar si iniciativë kjo në gjykimin tuaj? Duhet me e kuptu sakt, dhe më thonë. Kjo gjukat është e pa drejt, është gjukat që ka me jahi Kosovë bukur fort. Edhe dhim të kësaj gjukate kanë më shku bukur afatgjate. Nuk janë këto ditore, nuk janë këto të ngushta individuale. Por, rrethana qysh është Kosova. Dhe më thonë, me asë një shmim nuk u gjanë me hup misht e vetë. Sepse Kosova, dhe më thonë, me aleat e vetë, qëtë me Amerikën ose me BE-n, ka ardhe i këtu. Ndoshta, për shkak edhe duhet me e thonë edhe me zonë, që ka në lyp deputet. Se kërkush nuk e shpjegoj për shkak kërkesën e deputet. Kërkesa e deputetëve ka qenë që dhoma e gjykimeve me konë në Kosovë. Ndërsa dhoma e intervistimit dëshmitarëve, biles kjo ka qenë iniciativa e parë e Bashkimit Evropian dhe Shteteve Bashkuar. Do thonë intervistimi dëshmitarëve jashtë Kosovës, dhoma për gjykim në Kosovë. Po sot e sheni vetë. Shumica e gjykatësve që kanë qenë këtu, janë shkarku atje, rrogat e mira i kanë. Sa herë që vje pranvera, ka shumë gjëra që e lidhin Kosovën me pranverën dhe LDK-ja ka paralajmëruar një pranverë të nxehtë për juve si pushtet që jeni, duke thënë që së shpejti do t'ju rrezojnë nga pushteti. Roli i opozitës është kjo. Do thonë, ne duhet ta kuptojmë drejt se opozita përpos kritikave qëllim primar ka për me rrezu pushtetin me shku në zgjedhje. Ajo është e kuptueshme, edhe unë nuk e shoh shqetësuese. Çdo deklaratë tillë më shumë e konsideroj që është për me kriju opinion se sa mundësi reale mund ndodh gjë jo. Do të thonë përderisa është funksional parlamenti, është funksional qeveria, unë nuk shoh ai mundësi reale që mund ndryshon diçka. Sido që tjetë opozita përpos, do të thonë, goditjeve ose sulme që mund ja bën opozitës, më falë, e ka edhe për obligim edhe me konë këshilldancë, kujdestari, mos me leju me gabu, me pas një farë, qysh me thonë një farë mbikëqyrje, do të thonë të pushtetit. Jo vetëm ne si legislativ shumic, por edhe opozita e jep kontributin e vetë që na mos me bo gabime gjatë hapave në vijim. Zoti Radinit, falenderoj shumë që ishe sot në Imazh. Faleminderit, bashkëmi ishte kënaqësi edhe për mua. Shikues nderuar, kjo ishte pjesa e parë e Imazhit, do të ketë marketing, pastaj pjesa e dytë e Imazhit. Unë ju dëshiroj një vikend të këndshëm. Të hënën me ju do të jetë kolega Fitore Rexhepi. Mirupafshim.